κένει για να την πραγματεί την ρομ, το κένα καλαμάρι, και πήγε συντάς, εδώ μια πορτσιόν καρκαλέτσα. Τα μαρινόι με μαρινάτ κούδρα, με μαλτανάς, αλλά με βαϊουλίνς. Μας είναι η μραμ, βαϊουλίνς σχάν per pregaditjen e ushqimit. Vaj ulqinit. Po, ky preferohet shumë. Shumë, sidomos safirët e huj, ma tepër, rus, gjerman, englez, ata ma tepër e preferojmë. Si du me thanë që populli Kosovës ma tepër hanë levrekun. Levrekun, kocen e njështu, kalamarit, karkaletat e të njëjtë. Po, këj prafërsisht 1 kg i lypet 11 minuta. Kalamari e karkaletat pak ma shpejt. Qeta shrombin e kemi gati. Të shjena ty pregati. Ty maru e la karkalecat e kalamarit. Ja, marim i qesim vojnë e ullinit. E tash i vim edhe kurtolat, krompirat, që shpithoni ju patatet me spanaqë. Tu janë patë të zira. A përgoni të përgoni? Ja, ja, ta janë vetëm zira, pa. Pa, vetëm zira. Qëtë, tash. Përreshtoj me karkalecat. Që të shëkene një pjatë e shpejt, e mirë, e shishme. Që të shë vojë ullinit i ullqinit, edhe marinada si qujtë ma parë me hudere me maldanas jeshim. Të shë ishka një mratë edhe limoni. Edhe ishtë gati për të musafirë, me që të musafirë. Që, mirë se na vini, mirë u presim. Mirë.